mundësi përfaqësues i rastit monstra, e hapa fjalimin dhe do të thirrem në një deklarat ku premieri aktual, zotri Zoran Zaev, e ka dhënë me 30 gusht të vitit 2017, para 9 antarve të një antarësie e cila ka prezantu në me një takim në qeveri, ku pjesëmarrës ka qenë edhe zotri Idris Sinani, si kryetar i IGFM-s për të drejtat dhe liritë e njeriut me seli në Frankfurt. Kështu që deklarata e ti ka qenë, citoj, kryers i veprës monstra është Sinisha Aleksovski. Motivi i vrasjes ka qenë politik. E kemi të qartë motivin e vrasjes së pesfish të kliqeni i Smilkovës nga Sinisha Aleksovski dhe grupi i ti të përkrahur nga partit politike të asaj kohë. Por nuk e kemi të qartë motivin e Zoran Zaevit përse e anashkaloi këtë fakt, kur që vetë me gojën e vetë e ka thonë dhe nuk veproj për ta arrestuar Sinisha Aleksovskin dhe të tjerët të cilët janë në bashkëpunim. Por, po në mbajnë që 10 vjetë në për gjykata, her lartë, her poshtë, her andej, her këndej, dhe me thasheme e mbajnë procesin ende në vazhdimësi. Pas përgjimeve të dala, të ashtu quajtura bombat e Zaevit, u vu në funksion dhe u themelua prokuroria speciale. Detyra e prokurorisë speciale ishte ti rishqirtoi rastet e montuara politike, sidomos të dalën nga përgjimet. Por, duke marë parasysh se nga ato përgjime nuk kishte asnjë fjalë të vetme kundër rastit monstra dhe të akuzuarve të cilët po mbahen në arrest dhe në burgje për të mbuluar rastin, kjo është politik anti-shqiptare për të mbajt popullatën shqiptare nën kthetrat dhe nën sundimin e saj me qëllime politike. Pra, i ftoj diplomatët e Bashkimit Evropian që të kenë parasysh këto fakte, se në bazë të asnjë përgjimi nuk u morë rastin nën ingerencat e prokurorisë speciale, e cila prokurori rezultoi se ishte edhe më e korruptuar se sa prokuroria e përgjithshme. Pra, i ftoj që të na ndihmojnë dhe të monitorojnë rastin, të ndikojnë dhe të ushtrojnë trysni të organet qeveritare të Republikës së Maqedonisë, që rasti të mirret parasysh seriozisht dhe nëse ka mundësi me ekspertiza të reja, pasi që ekspertët e asaj kohe dolën se i kanë falsifiku dokumentat dhe nuk dhanë asnjë përgjegjësi. Kjo ka ndodhur në gjykatën e shkallës së parë, pasi lënda e rastit monstra u kthye nga gjykata supreme. Nuk mirren parasysh sugjerimet dhe vendimi i gjykatës supreme, por vetëm se pazari i cili është bë më heret në mënyrë politike për qëllimet e tyre, vazhdoj si e si duke i shkelur procedurat ligjore që ekzistojnë në Republikën e Maqedonisë, të shkruara nga vetë ekspertët e Maqedonisë, dhe ato shkilen dhe përbuzen, dhe kështu që politika ka qenë që më letë është i mbajmë nën arrest këto të akuzuar se sa të prishin miqësinë me partitë politike shqiptare edhe me partinë e VMRO-s. Këtu nuk e kemi të qartë qëllimin e zotri Zaevit, pse e bani këtë veprim dhe nuk i shkoj deri në fund. Ju përshëndes, juve, sepse edhe tjerët dëshirojnë të flasin për rastet të tila dhe për rastet të shumta që janë dhe që ka ndodhë në teritorin e Republikës së Maqedonisë edhe tash në Republikën e Maqedonisë së Veriut, e cila do të thosha se nuk funksionon për shkak të korrupsionit, nepotizmit dhe nacionalizmit i cili është i dukshëm. Nuk duhet të ketë njeriu një lupë, por me si të thjesht i shohin veprimet të cilat janë
antishqiptare dhe politike. Faleminderit. Urdhnoni. Ditën e gjykimit, zotri Fejzi Hajdari tha që ka dokumente. Fejzi Aziri. Fejzi Aziri dhe tha që pret prokuroria ta vizitoj brenda 10 ditëve sepse ka dokumente për rastin. A e dini për çka bëhet fjalë dhe pse deri tani nuk i ka publikuar ato dokumente? Fejziu nuk ka dokumente tjera përpos atyre që kanë dalë nga përgjimet dhe nga ekspertizat e bëra, të cilat nuk janë marrë parasysh. Fejziu e ka studiu lëndën që 10 vjetë dhe i din veprimet, pra këtë veprim duhet ta merë në konsiderat prokuroria themelore apo speciale apo e dreqit dhe të shkoj ta vizitoj, ti tregoj me argumente se kush janë kryerësit e vrasjes si pas dokumenteve që janë dhanë në atë kohë. Pas formimit të qeverisë së re, Forumi Ndërkombëtar për të Drejtat dhe Liritë të Njeriut krijoi një delegacion shqiptar në nivel akademikësh nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova dhe SBA-ja. Dhe realizuam një takim pune me qeverinë e këtij shteti me kryeministin Zoran Zaev në shkup me 30 gusht 2017. Ju njoftuam se nga ky takim për herë të parë kemi arritur të marrim jo vetëm premtime, por edhe garanci me shkrim se të gjitha proceset e montuara politike do të rishqyrtohen dhe për ato do të vendos në frymën të drejtës ndërkombëtare. Për rastin Mostra, Alfa, Sopoti, Lagja Trima, Kumanovës, si proces i montuar me përmuazat te strategjike dhe me pasoja për fatin e shumë të ish komandantit të luftës së vitit 2001. Kërkesa jonë ka qenë që në këtë rast të ndëri në më fëqishëm faktorin ndërkombëtar për të bërë hetimet më të detyuara se vërtet çfarë ka ndodhur në këtë procese. Ata që janë të pafajshëm të dënuar me burg të përjeshëm apo me vuajtje dënimi prej 20 deri në 40 vite, kemi kërkuar të lirohen ndërsa porosit dhe skenaristët e vërtetë të këtij rasti bashkë me motivet të këtij procesi të mundur të bëhen publike dhe të marrin dënimin e merituar. Procesi Mostra ka të bëjë me vrasjen e 5 fish të qytetarën të rrit nga entiteti Maqedon në liqenin e Shvilkovës. Për këtë proces, vetë Zajevin në takimin ton është deklaruar se është proces i montuar nga shojnisi kriminal Sinisha Aleksovski në bashkëpunim me partit në pushtet BMR-on dhe PDI-n. Apeloj të organet përkatëse të qeverisë së Shqipërisë dhe sidomos të qeverisë së Kosovës, sepse jetë e çdo qytetari shqiptar në Maqedoni vazhdon të jetë e pasigurt dhe në rrezik të vazhdueshëm. Sot në këtë ditë duhet të protestoj edhe opozita së bashku me ne, por shihet qartë që atyre u interesojnë pazaret me ato që qeverisin gati 20 vite dhe as pak nuk kanë interes për votuesit e tyre. Që të gjitha partitë politike shqiptare së bashku me ata slave në ditën e sotme festojnë 30 vjetorin e pavarësisë së një shteti që u krijua duke kryer genocid mbi shqiptarët e këtij vendi. Ne në këtë ditë mbajmë zi dhe protestojmë nga që në këtë tashmë ashtu quajtur shtet diktatura vazhdon të shtypi popullin ton me një sistem diskriminues ku ata që vrasin dhe burgosin shqiptarë të pafajshëm shpërblehen nga qeveria. Kemi rastin më të freskët ku një Maqedonas i burgosur për krime me emrin Zoran Mileski, i njohur në opinion si Kiçec, me vetur luksoze aksidentoi disa qytetarë, ku 7 vetë mbetën me lëndime të rënda, ndërsa një mbetet i vdekur. Kiçec ende ishte i lirë duke transportuar lëndë narkotike, por shërbimi sekret në vendngjarje fshehu gjurmët, duke arsyetuar që i burgosuri gjasmi pas ka pasur ndërprerje 30 ditore për arsye shëndetësore. Këtu edhe partitë politike shqiptare janë bashkëpunëtorë në krim, të cilët pushtetin e përdorin për marrëveshje biznesesh të papastra, në lidhje me styre, kapje dhe mbajtje të pushtetit. Kjo shihet qartë nga pasuria disa milionshe që posedojnë ata, me emër të afërmëve të tyre. Andaj ne këtu kërkojmë që faktori ndërkombëtar të hapi një biro hetimi për peshqit e mëdhenj, të cilët u pasuruan me anë të krimit dhe korrupsionit. Në disa periudha historike kemi pasur raste të njëjta si këto që po ndodhin edhe sot, me partitë politike shqiptare, të cilat koalicionojnë me ata që masakruan dhe vazhdojnë të masakrojnë shqiptarë. Si gjithmonë, por edhe sot, ne kërkojmë që të respektohet e drejta e çdo njerit, pa marrë parasysh përkatësinë etnike.
Bashkimi Europian vendosi disa kushe për Maqedoninë e Veriut, dhe një ndër ta ishte dhe reforma në drejtësi. Mirpo qeveria e krimit dhe korrupsionit, e cila u thiqet nga Zaev, vazhdoi politikën e njëjtë si ajo e qeverive të kaluara, duke vazhduar të mbaj prokuror dhe gjykatës, të cilët në vazhdimësi mbrojnë krimin dhe korrupsionit. Audioincizimet e publikuara nga El Çeka tregojnë qartë se janë interes publik e jo biseda private si shton ata. Në incizime janë të kyçur politikanë, të cilët janë pjesë e koalicionit qeveritar edhe sot. Sjellja e një ligji për ndalimin e publikimit të audioincizimeve tregon qartë që Zaev fshi krimet e tij dhe partnerëve të tij të koalicionit. Jemi dëshmitar të emrimeve politike si në prokurori dhe gjykata, të cilat bëhen për t'i patur nën kontroll këto institucione. Me ato që dëgjojmë në audioincizimet e publikuara, konstatojmë se deputet, ministra, zëvendësministra, prokuror dhe gjykatës bisedojnë mes tyre për fshehje të krimit dhe korrupsionit. Nga 2001-shi e këtej, kemi patur shumë raste të montuara politike të shqiptarët, si rasti Sopoti, rasti Alfa, Almiri, grupi Kumanovës, rasti Mosta, rasti Harun Aliut dhe disa raste të tjera. Me rastin e Sopotit, kuptohet mirë që shteti ka montuar edhe rastet e tjera si ato të lartë përmendurat. Kur sistemi i drejtësisë vazhdon të mbahet peng nga partitë politike, ne si qytetarë të këtij vendi nuk duhet të heshtim dhe të presim ndryshime nga kriminalet të cilët i kemi në krye të politikë bërjes. Ne kërkojmë drejtësi nga faktori ndërkombëtar për hetim ndaj të gjitha rasteve të montuara politike, dhe jo vetëm, ku shqiptarëve u shkelen dhe kufizohen shumë të drejta të tjera, si ajo e gjuhës, identitetit, si dhe kufizime të tjera qoftë ekonomike apo politike. Gjuhës të BES në vendin tonë, unë sot si qytetari kësaj shoqërie, po ju drejtohem me një mënyrë krejt ndryshe dhe të veçantë. Arsia e kësaj forme të komunikimit në distancë me ju, pa sepse shumica e çështjeve të hapura që kemi ne këtu, kanë mbetur pa përgjigje adekuate, dhe mos flasim për zgjidhje adekuate. Pra si të Çeka, unë po ju parashtroj disa pyetje që nuk po marrin përgjigje për dekada të tëra, të cilat pyetje po e rëndojnë jetën e shqiptarëve në RMV dhe në rajon. A e keni pyetur veten se përse shqiptarët në rajon jetojnë në gjashtë shtete? A e keni pyetur veten se përse në këto vende të rajonit kemi qeverit më të korruptuara në planet dhe kush i mbështet ato? A e keni pyetur veten se përse pikërisht për shqiptarët nuk ka drejtësi dhe largohen nga këto vende? A e keni pyetur veten se deri kur do të favorizohen politikanët dhe qeverit e korruptuara të këtyre vendeve? A e dini se populli nuk i don politikanët dhe qeverit e korruptuara, sepse ata voton e vjedhin në lloj-lloj formash? A e dini se si kjo qeveri e mori pushtetin në bazë të disa incizimeve sekrete, bomba, dhe dënon qytetar që i publikojnë këta incizime? A e dini se ne duhet të protestojmë? Nuk duhet të protestojmë vetëm këtu, por duhet edhe të protestojmë edhe në Bruxelles. A e keni pyetur veten pse nuk po bëhet vettingu në RMV? A e keni pyetur veten se përse nuk po integrohemi, apo kur do të hapen negociata dhe ku qëndron faji për 30 vite? Se një ditë dikush do të përgjigjet për këto. A e keni pyetur veten se përse këtu nuk funksionon ligji dhe pse po burgosen shqiptarë të pafajshëm? A e keni pyetur veten se përse në këtë vend diskriminohen vetëm shqiptarët dhe vritën fëmijë? A e keni pyetur veten se a ka dikun popull në botë që quhet 20%? A e keni pyetur veten se përse në këtë vend po dështon regjistrimi dhe tani po tentohet të bëhet në mënyrë sekrete para zgjedhjeve? A do t'i duroni ju në vendin tuaj këto abuzime siç bëhen këtu ndaj nesh?